Dhe në vendosje si për të mikrofonin dhe do presim Silvën e cila është pra në ambjente të Ora Newsit dhe do të visë shpejti në studio. Do të flasim pak pra me këtë personajt cili njëhet shumë edhe për pëthemun thyërjen e atyre tabuve, kontureve që në përgjithsi neve kemi si shoqëri. Silva mbetet gjithsesi edhe pse në një moshë tashmë relativisht të thyër. Çaftyre. Për çka ka? Si va mbetet një bukuri do të thoja. Po pra. Dhe mbetet po ashtu shumë e bukur, kështu që do ta zbulojmë vetëm pas pak kur të jetë në studion ton. E kam përshtypjen se ka shijuar mirë jetën në tërësi. Shiko, ta shpjegojmë ndryshe. Silva Baltadori është një grua e cila ka studuar pa fund dhe sigurisht ka patur një CV dhe një karierë të cilën ne do t'ja lexojmë pas pak, por njëkohësisht njihet si një femër shumë e bukur me një trup që ende sot e kësaj dite, domethënë mund të krahasohet shumë mirë me vajzat e reja dhe e Silva ka një trup të papar, jo vetëm kaq. Pra kemi të bëjmë me një femër inteligjente, të bukur, njëkohësisht dhe një femër të guximshme. Pse ne do ta sqarojmë pak më vonë? E dashur. Tani, okay, vetëm një sekondë ngadalë Silva të bëjë një plan të bukur. Ta bërë në një plan me ecje e sipër të bukur. Okej, po. Po, mund të vijë Silva? Me një pasarel... E ti vetë, Silva, se ka... A, shtu dhe, oke, regjia e ndjek. Silva, o zemë. Po, se do ulesh e s'do dukesh me. Shtë mërë bukura, Diana. Zemër, një mëgjes, shpirt. Një mëgjes, si e. Urime për emisionin. Falemderit. Kërësi e veçantë ju të akova. Oke, a mund të akim pak Silva me një plan detaj, apo jo? Dhe malë. Dëgjo, na kishtë në marrë mali vërtet, se tani kjo jetë ajo të më tepër në Amsterdam, se sa në Tiran, ka bërë që shumë kam ishte tu ti marrë mali, jo vetë mua, po edhe ata që i kemi shmë të afer të dhe që kalonë. Silva, mirë më gjesë, mirë se erde. Silva, të një të ndodhish më në qëndër, sepse të bëjë në gjithë në shumë mirë dhe planin më bukur. Oke. Për para se të kalëm në pyetje tona, edhe të njësh me gjën nga publiku, jo se nuk njësh, por një pjesë tjetër që ndoshta nuk e ka parë, unë do të lexoj disa nga një pjesë nga CV-ja jote, shkollës dhe gjithçka tjetër. Silva ka qenë doktore shkencash inxhinierike, magistral për shkencat politike, ke një formim akademik inxhinierik dhe ekonomik, ke qenë pedagoge, presidente firme dhe konsulente biznesi, si dhe drejtoresh marketingu për kompaninë italiane dhe shqiptare, gjithashtu drejtoresh marketingu në United Kingdom dhe drejtoresh marketing e programacionit në Planet Television. Opinionistë thua e se në të gjitha mediat shqiptare për çështje sociale, kulturore, ekonomike dhe politike, dhe në fakt të kemi ndjekur. Ke dhe dy fëmijë, djalin Kristav, i cili jeton në periudhë gjatë të Italis ndjes diplomojë së shpeti si inxhinier elektronik, ta pas ka marrë pak të pjesën. Dhe informatik, po. Ndëko vajza Mabel, shumë e bukur, studente në vitin e dytë në fakultetin e drejtësis, dhe të të flasim më vonë për partnerin tëndë, se është do e lem të këpjesa fundit. Silva, unë të kam një pyetje shumë specifike. Si është... Pas më trëmbë. Jo, jo. Këti që unë kam shumë gjatë. Si është, tjesh, sepse jetojmë në Shqipëri, s'duhet arrojmë asnjëherë ku jetojmë. Për fatin të në të mirë, tashmë nuk jeton për një periud kohë, por ke jetuar, ke kryuar familje, arsimimi dhe gjitha ka qënë këtu. Si është i esh? Një grua e bukur, një grua e fort, dhe me thëmë, si është ambash gjithë të balancën me një mori para gjukimesh? Pyetje bukur. Në Shqipëri kam rënjët e mija, e kam dashu shumë. Nuk është se nuk e dua, por të jetuarit në Hollandë, në një vënd ku digniteti njërzor dhe liria e individit është pasuria t'i vëndi. Sëpse duke qenë i lirë dhe duke qenë shumë i respektuar në të gjitha vlerat e tua, por dhe në gjithë shkata asaj që t'ie në individualitetin e personit, ti ke mundësira dhe oportunitete për të realizuar potencialet e tua si individ maksimalisht. Kjo është gjëja për të cilën realisht më dhëmë shpirtit duke bërë në retrospektiv jetën time të familjarve të mi të motrave të cilat gjithashtu nuk jetojnë në Shqipëri, kanë emigruar, njëra është në Kalifornia në Shtetet e Bashkuara, tjetra është në Toronto në Kanada. Vajzat të shkolluara dhe me të njëjtin background akademik, po këshu dhe mikesha të mijat, të cilat gjenë më shumë veten atje, edhe pse shumë gjëra mungojnë nga Shqipëria, është vëndi ytë. Dhe për fatë keqë, Shqipëria nuk ofronë oportunitete. Në Shqipëri, shkala e karjerës, por dhe lumëturia individit,
arin në një pikë të caktuar dhe stopohet dhe ndodh ajo e ashtu quajtura që e shpjegojnë shkencat sociale, kriza platë, ku shoqëria, organizata, vendi nuk të jep për te mundësive që ti ke të realizohesh më tepër. Kjo dihet tashmë për shkak të korrupsionit të jashtëzakonshëm, Korrupsioni në Shqipëri nuk është më disa raste sporadike në politikë, apo në institucione, apo në biznes. Konkurenca nuk është e plotë dhe drejt, pikërisht për shkak të këtij korrupsioni, të pagesave në rrogos që themi ne, dhe jo më të mirët dhe jo më të aftët arrin që të jenë në krye për të menaxhuar, për të drejtuar, për të implementuar idetë e tyre. Zhvillimi dhe progresi kërkon ide, kërkon informacion, kërkon profesionalizëm. Është e pamundur. Këtu ka një luftë të hapur, tashmë, eksplicite, të meritokracisë, të njerëzve që vlejnë. Por janë këta njerëz që vlejnë tek e fundit me idetë e tyre që do të kryejnë zhvillimin dhe progresin e vendit. Dhe për këtë arsye Shqipëria është sërish në 27 vjet demokraci, në 28, le të themi, është ka një fenomen të tmerrshëm atë të rrjedhjes së trurit. Po ikin prap që ne themi më të mirët. Po e kemi përmendur në fakt edhe me të ftuarët e tjerë ku kemi pasur. Po ikin më të mirët dhe kjo ka bërë që të vdesi shpresa. Shpresa vdes atëre ku shuhet ajo llambushka. Tashi nuk dua të transmetoj të jap energji negative për publikun që më ndjek, pasi njerëzit që kanë ambicie, njerëzit që kanë kuraje e thyen status quo, dalin, përplasen me shoqërinë, me individit, janë këta njerëz që kryejnë, le të themi, zhvillimet. Shqipëria jeton aktualisht një hallakatje të tmerrshme psikologjike, një krizë sociale psikologjike. Varfëria e shqiptarëve nuk është në portofol. Para ka. Parat nuk po shkojnë në drejtimin e duhur. Mua më vjen shumë keq, ne jemi këtu në një media që unë do ta konsideroja televizionin Ora News, një media mjaft serioze për hir të vërtetës, edhe një media që jep lajmin e vërtetë. Dhe ka dhe media të tjera. Por gjithashtu paralel me këtë media nuk promovon më vlera. Promovon anti-vlerat, është bërë qesharake. Unë kam dy javë në Shqipëri, nesër nisem, dhe më besoj jam lodhur, nuk para kam parë televizion. Që ekranin e dashuroj, sinqerisht e dashuroj. Dhe të shkon. Silva, njësh si femër revolucionare, pse? Sepse ti ke jetuar dhe kohën e komunizmit, dhe kohën e demokracisë, dhe je njohur si një femër e cila nuk ke pyetur për paragjykimin dhe asgjë tjetër, por ti ke vazhduar drejt në rrugën tënde dhe ç'është e vërtetë atia dole në gjithçka, të krijosh familje, të kesh dy fëmijë, sepse ti je nën. Për gjithë ata që vetëm ata që ato që bëhen nëne kuptojnë çfarë do të thotë, jesh nëntë që do nga shumë gjëra. Absolutisht. Etjerë etjerë, ti jesh nën, njëkohësisht jesh grua në karrierë edhe njëkohësisht të gjesh dhe vetveten. Je komentuar shumë në fakt për divorcin tënd të quajtur nga shqiptarët të vonshëm, sepse nuk është kurrë vonë për të gjetur vetveten. Njeriu në zemrës, pa diskutim. Si e ke përjetuar të gjitha të peshën edhe faktin që ti je njohur me një burr holandez, jo më shqiptar, se është dhe kjo, që donte të huajin etjerë etjerë. E përshëndesim edhe mikun, shokun tënd Dikun. Dikun. Si ishte e gjithë kjo, do me thënë, si e gjithë kurajë dhe the stop, unë do gjej ko për veten tani. E vërteta është që unë nga natyra kam qenë shumë altruiste. Nuk është se nuk jam, dhe jam natyrë shumë romantike dhe ndërimtare. Me atë gruan luftaraket pa epur të biznesit, për qenë gjithmonë në top të listës të më të mirëve, unë barova gjimnazim në medalje të hartë, kam qenë jashtë zakonisht të shkëlqyrë dhe shumë ambicioze. Me një baba akademik dhe kemi qenë motra të gjitha të shkëlqyra në shkollë. Pavarësisht kësaj, ishte vetë natyra ime që gjërat që shikoja dhe i pëlqeja, këtë gjë dua ta arrij dhe kur thosha po, impenjohesha me të tëra potencialet, me seriozitet maksimal, kam qenë shumë e përgjeshme gjithmonë dhe shumë ambicioze, me ambicie pozitive. Po kështu ndodhi dhe fillimet e demokracisë, isha inxhiniere dhe fillova part-time edhe në fakultet dhe kisha një pozicion shumë të mirë dhe të ardhura financiare shumë të mira për kohën. Preka Italin për herë të parë në 90-ën dhe pasha një botë që ishte, ajo ishte bota ime, nuk ishte Shqipëria. Shqipëria ishte vendi ku linda dhe ishte rastësi. Dhe thash, unë do jetoj në këtë vend, do integrohem, do konvertoj diplomën dhe gjithçka. Por rastësia bëri që të takohesha me njerëz me italian, të cilët sapo filluan të vinin në ambasadën italiane për të filluar bashkëpunim me Shqipërinë në biznesin. Dhe dija mirë italisht, për fat, kështu që bëra pak përkthyesen.
disa prej tyre ishin ortak, vendosën, kërkonin të navigonin tregun shqiptar. E mora këtë përgjegjësi, transport nuk ishte atëherë, filloi dhe trena të shkatroi sistemi i transportit të hekurullor në Shqipëri, përfundova në Durrës, në Vlorë, me ato dy mundësi financiare lek të kursyera, le të themi, djali kishte lindur, isha nënë e re, dhe pash që tregu në Shqipëri ishte shumë i varfër, dhe njerëzit sapo kishin filluar të bënin banjot me plaka, kush kishte mundësi më shumë. Edhe kështu me radhë, po. Thash, ky është një biznes që unë duhet ta filloj. Pash disa çmime në magazina shumë simbolike të thjeshta, primitive, po thuaj se në Durrës dhe në Vlorë, atëre komunikimi që e me fax në postën shqiptare, nisa faxet e para dhe mora përgjigjet, më sollën çmimet, kam hapur licencën me kokën time, babai 6 muaj nuk më ka folur, për këtë si do lësh ti inxhinierin nga inxhiniera, nga një jetë intelektuale, dhe kështu filloj biznesi. Jeta ka qenë dhe biznesi vetë dhe jeta private një luftë e vazhdueshme, një përpjekje. Me ulje ngritje, por më tepër me ngritje. U paragjykova dhe në biznes se shumë pak femra kishte që bënin biznes. Unë ndjehesha mirë, krijova stafin tim, e fillova e vetme, pastaj futa ish bashkëshortin në firmën time, një dy kushurinj, miq, dhe kështu zgjerua dhe arritëm në 114 veta. Krijova zyrat, magazinën me qira, kisha një ekspozit të mallit. Dhe vazhdoj mirë. Në 97 vazhdon akoma deri sot? Jo, pastaj deri në 97. Në 97 u postova në Itali, kam jetuar gati 3 vjet, isha shtatzan, linda vajzën, me mendimin që gjithnjë do kthesha në Shqipëri. Fillova konsulencë biznesi, bëra edhe një trajnim në Itali për këtë punë, për marketing, që nuk njihej në këtë kontekst të marketingut, por që ishte për menaxhim, administrim biznesi, le të themi, dhe stafi. Sot ka ndryshuar, ka evoluar termi, është human resource. Dhe jam marrë gjithmonë me konsulencë, me kompani italiane, por edhe shqiptare. Ndërkohë që paralel me këtë, i thira mendjes të vazhdoja trajnimet akademike dhe nga background i inxhinierik, kam për 3 mastera shkencor në profil ekonomik inxhinierik, po kështu dhe një për shkenca politike dhe diplomaci, dhe shkollën e doktoraturës, doktore shkencash. Kështu që vazhdova dhe jeta ka qenë akademike, le të themi, lektore në universitet, por dhe paralel me këtë kisha punën private me konsulenca të ndryshme të kompanive të ndryshme, që ishte punë e dytë part-time, po që në fakt kjo siguron të financat e mija. Na ke folur tashti për gjithë backgroundin dhe duket se u kemi dhënë një seriozitet i Silvës se nuk i shkon fare. Më shkon. Çiko, gafori edhe kur do bëhet. Gafori është shumë sensuale. Ose pastaj bëhet edhe shumë. Po, ka bërë shumë pragmatikste. Nuk do të thosha që më ka bërë racionale, racionalitetin e kam patur, dhe kam qenë aty shumë optimiste, edhe pse Shqipëria shumë herë ta jepte atë shuplakën për të stopuar në iniciativat e tua dhe kur je femër në Shqipëri, nëse je femër e aftë dhe nuk ke suport mashkullor, unë nuk e kisha. Për këtë doja të pyesja, domosdoshmërisht si kanë pasur këta meshkuj në jetën tënde? Duket sikur ti i ke afruar dhe i ke dhënë mend atyre, jo ata ty. Ndoshta nuk e thashë saktë, nuk e kisha që të bëja karrierën dhe biznesin sepse isha gruaja e filanit ose vajza e filanit. Jo. Babai një akademik i dalë në pension, u mor me ca gjëra të vogla private. Suporti ishte që më mbështetën në zgjedhjen time. Pata luftë në fillim, por nuk kishte një ndihmë konkrete nga ish bashkëshorti. Ndërsa unë vazhdoja luftarake në Shqipërinë e vogël me shumë halle, por që ofronte shumë oportunitete. E vërteta është. Domthonë atë kohë patjetër sepse ka patur, po themi, shumë lëvizje dhe shumë marrëdhënie. Shqipëria ofron gjithmonë kapacitete potenciale të mendjes. Po njëkohësisht nuk kishin ata, ose sikur ti ishe një burr. Edhe ndeshesha me këta burrat italianë nga ana tjetër. Mendose do të ishte njësoj biznesi? Do kishte lehtë, se kam përshtypjen se duke që edhe një femër e bukur e shkallë të tjera të tjera, duke si ka patur një impakt tjetër në biznes. Atë ka dhënë kjo bukuria dhe bukuria më ka hapur portat, në momentin e parë. Pastaj mi ka mbyllur, dhe jo vetëm që mi ka mbyllur, me një përplasje shumë të madhe për para fytyrës, por shumë herë në backstage kam pasur edhe luft, pikërisht për shkak të refuzimeve. Gacmime, seksuale, sa të duash. Sa të duash. Është hipokrizi që të gënjesh edhe të thuash jo. Pastaj është zgjedhje. Është zgjedhje. Nëse ti do të... Absolutisht është zgjedhje. Nuk ishte arsye. Të bësh kompromis apo jo? Nuk ishte arsye, jo në emër të një morali. Unë moralin e kam për veten time. Absolutisht. Unë ndjehem mirë, jam natyrë shumë monogame, pa dyshim që zemra më ka rrahur, mund të kem patur flirte, pa hedhur hapin konkret, derisa
në një moment të caktuar isha vetëm. Si femër nuk kisha jetë. Isha një nën shëmbullore, një nën fanatike dhe do të thosha që jam një nën kaq xheloze dhe posesive për lumturinë e fëmijëve të mi, që të kishin standardet maksimale, shkollrat më të mira, kurset, por tek e fundit periudha e post-adoleshencës së të dyve, djali i sfostuar në Itali, unë isha vetëm me vajzën, kuptova që isha vetëm dhe jeta e prisja Mabelin të kthehej, por ajo përveç shkollës, kurseve, kishte edhe jetën e saj sociale, shoqërore. Normal. Kështu që unë ndjehesha vetëm dhe e përmbushja veten time me atë librin, me kompjuterin, me 2-3 mikesha zemre intelektuale dhe ato shumë të mira. Por kjo si femër brenda povdisja, isha në një agoni. Nuk isha në kërkim. Të më falin gjithë meshkujt shqiptar, burrat shqiptar dhe djemt, jam nëna një djali. Kisha marrë një vendim absolut. Nuk e kishe plan domethënë që të kisha marrë një vendim absolut. Për shkak të lidhjeve të punës, të biznesit, të ultimeve, të pushimeve, të miqve të tjerë që kisha jashtë biznesit, shikoja që meshkujt e huaj kanë një tjetër psikologji dhe mënyrë, e konsiderojnë partner femrën, partner. Ata konsiderojnë me fatë dhe i bie një telebingo që femra e tyre të jetë për kratë tyre, të kryoj dhe më shumë dhe financiarisht, të jetë më shkolluar se ta. Ata mburën dhe krenohen. Mos jetë një householder, si të mos jetë një shtëpiake. Burë shqiptar, burë shqiptar e ka kompleks këtë. E ka një kompleks shumë të masë, është një shoqëri shumë maskiliste dhe shumë patriarkale. Shiko, i referohem edhe vrasjeve që ka ndodhur të femrave në Shqipëri. Në pjesën dërmuese ka vrasje të femrave në zonat rurale. Por ka dhe vrasje të femrave intelektuale akademike, është një histori e gjatë që përsëritet. Dhe kjo është thjesht se ky burr ka një botë shumë të vogël perceptuese. Ky nuk e pranon dot suksesin e gruas së tij. Është rasti i fundit, unë u dëshpërova shumë për vajzën, për Arielën. Vajza ime studion në të njëjtin fakultet. Mos e përshëndroni, se e di ku mund e veritën që këtu në përportale flas komentet nëse del një femër rekuruar shumë bombardohet nga komente negative, ndërkohë që shikoja komente për atë që vrau që gjynaf ose nuk i dihet si e ka pas, ja kjo ka marr kot, prandaj e ka vrarë. Ajo që tha Silva pra më herë, është një popull që pas këto komente, un pash jemi një popull komplet me deficite dhe me komplekse. Meritat ka shkuar te njerëzit e gabuar, është një shoqëri të jetë patriarkale dhe maskiliste. Un dua vetëm të di bukuria në Shqipëri, bukuria në Shqipëri. Silva, a u ndjeve ti, ta themi trosh dhe më un të falenderoj shumë sinqeritetin tënd, ti the, po, unë ndjeva vete, unë flirtova, kam pasur edhe ngacmime seksuale, por ajo varet nga personi që do bëj kompromis apo jo. Është zgjedhje. A ndihesh ti më mirë dhe a do ishe si një tip mesazhi shumë i shkurtër që meshkujt e huaj janë pak më ndryshe se shqiptarët dhe ndoshta femrat shqiptare do ndiheshin më mirë te kjo pa paraqyquar, sepse ka meshkuj shqiptar që janë fantastik në arritje, në sukseset e tyre, në trajtimin që i bëjnë femrës? Do të thosha absolutisht po. Nuk është vetëm në Hollandë, që është një vend që ka një mentalitet tjetër, një mesatare të ponderuar të nivelit shoqëror dhe social, është shumë lartë, shumë lartë. Femra është një relike, soli. Femra atje është vërtet baza e shoqërisë. Liria e femrës, do të thosha dhe në raset kur femra është vërtet fajtore, jo bën gabime, në partnership, ose ligji e mbron femrën me një fanatizëm të jashtëzakonshëm. Dhe ti ndjehesh e sigurt, dhe kjo siguri ty t'jep një qetësi shumë të madhe, të jep edhe dinjitet. Në Shqipëri bëhet një luftë shumë e madhe, po ti je femër e bukur, në Shqipëri është fatkeqësi. Nëse ti je një femër e bukur dhe ke dinjitet dhe ke vlera dhe je mençur, më beso, i ke shanset shumë të vogla për të ecur përpara. Duhet të jesh tmerr si shumë luftarake dhe të kesh suport. Sepse duhet të jesh e bukur dhe budallaqe. Sepse e bukur dhe budallaqe ti mund të posedohesh nga meshkujt. Dhe ti mund të blihesh dhe mund të shitesh, mund të trafikohesh. Mund të trafikosh shpirtin. Për fat keq ky është realiteti. Unë shtu shoh një vërshim shumë të madh dhe qeshja me vajzën time një ditë. Mabelin ti e njeh. Mabel është një vajzë shumë e bukur. Dhe gjithnjë të kujtojmë ty, Dajanën e kam ndjekur që të vogël, se ka qenë dhe gocë e lagjes time, dhe e bukur si kukull. Dhe Mabeli më tha një fjalë shumë të mençur. Mami, është fatkeqësi që unë kam lindur e bukur, pse? Por në moshën time vajzat janë të gjitha me botox, me silikon.
dhe të dalësh në Tiranë është një vërshim, është një investim seksual vulgar, realisht. Por fat keq shoh dhe median që e promovon. Dhe po ti ishe pa bër, ti sot je në sulm, një nga këto le të themi viktima, se nuk bëhem, edhe unë i kam konsideruar koneta sociale. Dhe këtu po ta kesh keq me një që unë i quaj buburrecat e medias, të tilla kategori femërore që duhet jenë feministe dhe të mbështesin femrën. Unë nuk kam dhe mosh që të hyj në gojë të mos për të mbajtur këtë të fundit o si jo, se... për botox dhe silikon. Bëheni edhe botoxin dhe silikonin, është zgjedhja juaj, keni dëshirë, ndjeni mirë. Por pse gjykoni dhe pse shpifni vërtet për femrat të cilat as nuk e din se çfarë është? Unë e kam bërë një zgjedhje. Nuk kam unë 5000 euro, 2000 euro që të bëj botox dhe silikon. Po, kuptoj. Jo. Sakt. Dua që njeriu që të më dashurojë, të dashuroj për vlerat. Si dhe të jem e pakrahasueshme dhe të jetë i aftë që të bëj diferencën e femrës së ti me të gjithë femrat e tjera të planetit. Kështu që kjo është e vërteta. Si vanevim në fund, në fakt, nuk e di ti do kthehesh herë tjetër prapë Shqipëri, se dashje pa dashje, sa do të ikësh atë. Si në planet, vjen në prit. Nesër nisem. Nesër nisem. Jam në Amsterdam, jam një ditë pushim vetëm, sa lë këto rrobat që kisha këtej të dimrit, bëj valizhën e verës dhe pastaj në datën 1 nisem për pushim e verë në Malajzia. Po, po, po. Jam për të urrej. Jam me sinqer, kur e kam zilin e them troç, të urrej. Jam në dy ishuj të bukur, jam në Penang edhe në Langkawi, isha dhe vjet, isha e bëm të alternuar. Do na ftosh për kafe? Neve na fton. Kafe do ta pim tashti. Dhe po na pa dhënë një fat. Zogu, zogu është. Do bëj një përshëndetje Dajana. Di që gazetaria juaj, Claudia, dhe falenderoj, më ka kërkuar disa foto. Po, ja kemi dhënë. Që nuk e di, i keni komentuar më parë. Jo, i kemi dhënë. Ka një, i kemi dhënë me Split, vetëm se ka një problem që ne kemi pasur, kemi live e Edi Ramën në këtë moment. Kemi Ramën që na pret për ta futur, po kemi dhënë Silvën. Që mos ta prisnim bisedën me ty, u deshëm në Ramën ta regjistronim. Ah, e qartë, ishte... e qartë. Nëse, unë duat bëj një përshëndetje për gjithë shqiptarët që jetojnë në Holland, në Amsterdam. Dhe një përshëndetje të veçantë kam për një çift që janë të fejuar, Menten dhe Milenën, të cilën kanë qenë realisht një suport shumë i madh shpirtëror për mua. Janë bërë me një vlla dhe një motër. Besoj edhe ata të kenë të njëjtën konsiderat. Ndajmë jetën së bashku në Holland. Do ta prezantosh Edi Ramën se jemi gjithë gafore, domethënë ti gafore, ai gafore. Edhe Edi është gafore, por me Edi Ramën nuk kam asnjë gjë të përbashkët. Sa ke datë lindjen, cilën muaj? Un jam në 26 qershor, kur krimi më ndafshit bëhet flutur. Dhe e kam në gjenez, e kam në gjenez të litjes dhe fati im është e lirë, flutur e lirë. Silvana Valtadorin, simboli bukurisë, inteligjencë dhe aftësish në një kosi. Dajana, kukula, falemderit. Shkëm të Edi Rama, shimi njësë në orën 8 mëgjesit, më saroni Instagram e tona, Besmir me tani, Dajana Vispo Shabani, Silva Baltadori, je në Instagram? Jam në Instagram. Kamase do të nga Silva Baltadori. Jo, nuk jam aktive. Pikërisht për këtë arsye. Okej.